Hoxhë, ka disa njerëz, ata nuk i falin pesë vaktet. Në Ramazan, për shembull, ndoshta shtrëngohen, thush, me i fal. Po thot, për shembull, unë një vakt në ditë edhe e fal. Si i këshillon këta njerëz? Një ose dy, thot, në fjalë në ditë. Pesë, hala nuk ja kam lidh. Si i këshillon këta njerëz? Kjo është dobësi. Pa dyshim janë më mirë se ata që nuk falin asnjë namaz. Por kjo është mangësi e madhe. Dhe këta njerëz nuk kanë arritur që të bëhen dashur të Allahut. Këta njerëz nuk hyjnë ke adhuruesit e mirë të Zotit. Këta konsiderohen mëkatarë të mëdhenj. E theksoj edhe një herë që janë më mirë se sa ata që s'falen fare, që nuk e vënë kokën sexhde. Por namazi është shumë i lehtë. Pesë namaze në ditë. Një namaz falet për 5 minuta. Prandaj duhet që e, ta kryejmë këtë detyrë, sepse e do Zoti. Sepse kështu bëhemi dashur të Allahut, kështu arrijmë mirësitë e Allahut subhanahu wa taala. E kemi detyrë para Allahut, është farz. Është shtylla e Islamit namazi. Është vepra më e dashur për Allahun. Vepra më e mirë, siç thuhet në një hadith tjetër. Është vepra e parë për të cilën do të merremi llogari para Allahut subhanahu wa taala. Ndaj duhet të bëjmë ndryshim. Dhe duhet kujdesemi fort për namazin. Në mënyrë që të arrijmë mirësitë e Allahut në dynja edhe në ahiret.